Zoti President, fjala për ju. Faleminderit zoti Kujtim për fjalën tuaj, po edhe për iniciativën, e cila në fakt është e juaj edhe padyshim që ka patur mbështetjen time që në fillim. Faleminderit që na keni sjell gjithë këta duarartë dhe këto duararta që vërtet e kanë kthyer në art kulinarinë me cilën e krenohemi dhe e cila lë përshtypje aq të forta të çdo vizitor i huaj apo të çdo turist i huaj që vjen në vendin tonë. Faleminderit për tërë ato produkte që keni sjell sot aty dhe që natyrisht na bën para një sfide të madhe. Përsa i takon stomakut të zotit Bujar, nuk e ka për herë të parë që ka probleme, e do ketë probleme stomakun, së dhe te dueli heshtur, ai nuk këngi se kështë probleme me stomakun, kështu që a gjyrim të mbarë. Nderuar përfaqësues, si përmarës, prodhues të vegjël dhe të mëdhenj, fermer, blektor, bujtinist, mjeshtrat të kuzhinës tonë, grumbullues dhe përpunues të produkteve bujësore dhe blektorale, jam krenar dhe i lumtur që të jemi sot së bashku në festivalin kombëtar të artit kulinar, të bujtinave turistike dhe të arritjeve të gjithë aktorëve vendor të turizmit vendin tonë. Sot e keni stolisur këtë institucion si rallë dhe njëherë në radhë parë me prezencën tuaj, të njerëzve të punës dhe dashurisë për natyrën, për etnografinë, për gjeografinë, traditën, kulturën dhe kulinarinë tonë. Të nderuar përfaqësues të trupit diplomatik, që na nderoni, përfaqësues të shoqatave dhe të medias, mirë se keni ardhur në këtë festival të veçantë. Prania juaj sot në këtë manifestim të vlerave më të mira të mikpritjes, të etnografisë dhe gastronomisë shqiptare e bën edhe më të lërmishëm këtë ngjarje. Në mënyrë të veçantë, një falënderim shkon për shoqatën e restoranteve, bujtinave dhe prodhuesve vendorë, dhe për kryetarin e saj, zotin Kujtim Dervishi, për këtë nismë dhe këtë organizim të përsosur. Kjo ditë e bukur me jep gjithë kënaqësinë për të ndarë me ju optimizmin dhe synimin për një sezon turistik sa më të suksesshëm dhe shpresëdhënës pas tyre sfidave me të cilat jemi ndeshur. Ju miqtë e mi që me turizmin bashketoni, na keni bërë krenarë, ju keni vendosur pasaportën tuaj të mikpritjes shqiptare për të gjithë vizitorët nga rajoni, Europa dhe bota, për gjithë turistët që e kanë zgjedhur Shqipërinë si destinacion dhe e kanë vendosur në top listën e guidave të tyre. Është pikrisht puna e juaj, së bashku me ato të fermerëve, blektorëve, prodhuesve të frutave, perimeve, kultivuesve dhe përpunuesve të bimëve mjekësore, peshkatarëve, bletritësve, vreshtarve dhe prodhuesve të verës, të vajt ullirit, barinve dhe përpunuesve të qumshtit, bagxhoxhinve dhe shumë njerëzve të thjeshtë, të cilët me ekonomit e vogla familjare, mbajnë këtë industri që duhet rritet dhe konsolidohet.